Kandidati Partisë Demokratike për kryetar bashkie në Tiranë, Halim Kosova, është takuar me banorët të komunitetit rom në një ditë të shënuar për ta, që simbolizon lënien pas së keqes dhe ardhjen e së mirës. Halim Kosova i dëgjoi me vëmendje kërkesat e tyre dhe u angazhua që të njëjtin përkushtim që ka pasur më parë në shëndetësi ndaj kësaj shtrese ta vënë në jetë edhe në bashki. Komuniteti rom është komuniteti më i marginalizuar, komuniteti më i harruar, komuniteti më i diskriminuar. Ju sot keni festën e Shëngjergjit, që sipas traditave lëri pas të keqen dhe me fillimin e pranverës filloni të mirën. Unë po ju themi diçka që sa herë ju takoj do ja u them, që shfryzojeni momentin. Ka ardhur koha më në fund Shqipëri që ju të llogariteni rezultatin e zgjedhjeve. Na ke hap dyert dhe na për spitale. Dhe të falënderoj për këtë gjë, jam nëna e 5 fëmijëve. Strehimi njërë është e para. U strehu fëmia, çdo gjë do jetë në rrugën e vetë. Këtë duam. Nuk ka shembull më të qartë se sa e mbrapsht bëhet politika për qytetarët e vet, ku një pjesë e mirë jeni ju, kur i mbash shtëpit mbyll gati 1200 apartamente dhe nuk ja jep njerëzve në nevojë që mos i përkthehet në vot. Puna e shkollimit fëmijëve të rrugës. Sa do vonë qeveria, pushteti lokal, të kujtohet për këto fëmijë, aq më shumë këto fëmijë do mbrengosen nga e keqja që rrethon në diferencë nga fëmijët e tjerë. Një kërkesë ku po doktorit, duam kandidatin ton në këshillin e bashkisë. Faleminderit o Zot, u realizum. Në qoftë se kam pas mundësi, t'u ndihmoj vetë vetë, pse mos bëjmë një diçka që t'u ndihmoj më shumë. Kandidati demokrat për kryebashkiak tha se romët meritojnë vëmendje të veçantë dhe serioze. Më thej që së bashku do hartojmë një plan pune, ta gëzosh planin e punës, si që ka Bibël, ka dhe Kuran, për ka dhe një plan pune ku mund të shpëtojnë romët. Ky plan i punës, le të fillojmë njërë, le të ndjen njërë që po bëhet diçka, se ka hum besimi që do bëhet diçka. Ka shumë për të thënë, nuk do jetë ky takim i parë dhe i vetë, dhe s'ka shumë i parë, dhe se doktori Halimi ka treguar që s'ka shumë fjalë, por ka shumë vepra. Romët shprehen vlerësimin që një nga përfaqësuesit e tyre do të jetë edhe në listën e Këshillit Bashkiak të Tiranës për krah Halim Kosovës.